gazetar, për fajsus të medjave, faleminderit për kohën dhe interesimin tuaj për të ndjekur këtë konferencë për media, ku shkurtimisht do të flasim për zhvillimet e sotme në kuadër të luftës sonë kundër kontrabandës dhe evazionit fiskal. Tashmë është e ditur se misioni i Ministrisë së Punëve të Brendshme është kujdeset për sundimin e ligjit dhe sigurinë publike në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Nisur nga kjo, dëshiroj të theksoj se ne jemi thelbësisht përkushtuar për shtet stabil dhe funksional, ku rendi dhe ligji nuk janë vetëm nocion abstrakt, por një standard i ri i jetesës për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës pa dallim. Vërtet, Kosova sfidohet seriozisht nga krimi organizuar, terrorizmi, trafikimi, krimi ekonomik e formatira. Por në anën tjetër, institucionet tona janë duke u angazhuar me kapacitetet plota që në çdo moment të përballen me sfida të tilla dhe të garantojnë një mëngjes të qetë dhe të sigurt për gjithë qytetarët e Kosovës. Aksioni sotëm në katër rajone të ndryshme në Kosovë rezultoi suksesshëm me konfiskimin e mallrave dhe arrestimin e personave të përfshirë në kontrabandimin e tyre. Ky aksion është në vazhdim e angazhimit tonë në luftë serioze kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në tërë territorin e Republikës së Kosovës dhe në asnjë mënyrë nuk është i drejtuar kundër qytetarëve apo lokacioneve të caktuara. Për detajet e këtij operacioni dhe autorizimet ligjore të policisë do të flas pas pak edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, si edhe drejtori i përgjithshëm i doganave të Kosovës. Ministria e Punëve të Brendshme me agjencitë e saj ekzekutive dhe institucionet mbështetëse nuk do të toleroj nga askush që në asnjë moment të minoj rendin dhe sigurinë publike në asnjë cep të Kosovës. Të gjithë personat, pavarësisht përkatësive politike, etnike apo religjioze, e të cilat janë pjesë e bandave kriminale, do të përpallen me forcën e ligjit. Tashmë ju keni informata se janë 8 zyrtarë policor të lënduar në këtë aksion. Unë këtyre zyrtarëve ju uroj shërim të shpejt dhe kthim në detyrë, ndërsa ftoj autoritetet përgjese që kryesi të sulmeve ndaj personave zyrtar të sillen para drejtësisë. Askush nuk mund të jetë mbi ligjin e askush nuk mund të jetë mburoje krimit. Edhe ju gazetarët ishit sot dëshmitar, por edhe viktima të dhunës së shfrenuar të strukturave kriminale atje, strukturat të cilat janë tashmë janë të patolerueshme. Unë ja kaloj fjallën tash drejtorit policisë, pastaj drejtorit të doganave të Kosovës, dhe do të jemi të gatshëm që të përgjigjemi në pyetjet tuaja. Faleminderit. Faleminderit ministër, të nderuar përfaqësues të mediave, më lejoni që t'ju informoj operacionit të sotëm që policia e Kosovës e ka zhvilluar në disa pjesë të territorit të Republikës së Kosovës. Me datën 13/10 në orët e hershme të mëngjesit ka filluar zbatimi i operacionit policor në bashkëpunim me doganën e Kosovës me qëllim të luftimit të kontrabandës në disa komuna të Kosovës, kryesisht në komunën e Prishtinës, Pejës, Mitrovicës Jugut, Mitrovicës Veriut dhe në Zveçan. Respektivisht ne kemi bërë kontroll në lokacione të dyshuara, sekuestrim të mallrave të kontrabanduara dhe arrestim personave të dyshuar. Gjitha veprimet policore janë realizuar në koordinim të plot me prokurorit dhe gjykatat kompetente, me urdhët të cilave janë kryer kontrole dhe bastisje në lokacione të ndryshme dhe në shtëpi, banimi, lokale biznesi, magazina të mallrave e të tjera. Lejonit ju njoftoj që ky operacion ka filluar gati një vit më parë dhe që veprimet operacionale janë zhvilluar gjatë gjithë kohës. Operacioni policor është realizuar në rajonin e Prishtinës, Pejës, Mitrovicës Jugut dhe Mitrovicës Veriut. Përderison, gjitha rajonet e tjera, operacioni ka kaluar pa asnjë problem në pjesën veriore të Mitrovicës, grupe kriminale në mënyrë të organizuar, janë grumbulluar dhe kanë krijuar blokime të rrugëve. Kanë hudhur bombola gazi, kanë përdorur mjete transportuese me qëllim të blokimit të rrugëve, kanë hudhur shok bomba, kanë shtën me armë të ndryshme të zjarrit dhe kanë hudhur granata dore në pjestarët e policisë të Kosovës, me qëllim natyresht të pengimit, solmit ndaj zyrtarëve policorë dhe doganorë, cilët kanë qenë kryre dhe të dyrës zyrtare. Referuar situatës krijuar, rrezikimit të drejtë për drejtë të zyrtarëve policorë, blokimit rrugëve, përdorimit bombolave të gazit, granatave dores, shtirjes nga armët e zjarrit,
Policia Kosovës është detyruar të ndërmarrë veprime policore duke përdorë mjete të ndryshme dhe të nevojshme ligjore me qëllim të ofrimit sigurisë ndaj zyrtarëve policorë të përfshirë në operacion, por edhe qytetarëve të tjerë të cilët nuk kanë qenë të përfshirë në këto veprime. Operacioni ka mbuluar dy raste dhe ka qenë i koordinuar, njëni Rio, kurse tjetri Mjekra. Operacionet policore të bazuara me urdhres të gjykatave kompetente, ku totali i planifikuar për kontroll ka qenë 26 lokacione të ndryshme. Lokacioni par ka qenë në Prishtinë, 6 lokacione kanë qenë në Pej, 10 lokacione në Mitrovicën e Jugut, 5 në Mitrovicën e Veriut, 4 lokacione në Zveçan. Dyshohet se lidhur me operacionin ka pasur një lloj rrjedhje të informacionit. Kjo është diçka që është duke u hetuar. Kurse në Mitrovicën e Veriut dhe në Zveçan, nga 9 lokacionet e planifikuara për kontroll, është arritur të fillohet kontrolli në 9 lokacione, por në 8 lokacione nuk ka mundur të përfundohet në tërsi për shkak se nisit policore dhe doganore janë penguar për të zbatuar urdhën e gjykatës. Gjithashtu, numër i madh i qytetarëve janë tubuar dhe kanë penguar zyrtarët policor për të zbatuar urdhresën e gjykatës. Qytetarë të ndryshëm në Mitrovicë Veriut dhe Zveçan gjithashtu kanë bllokuar ose kanë tentuar të bllokojnë rrugët me qëllim që të pengojnë zhvillimin e operacionit. Gjatë zhvillimit të operacionit, se dhe gjatë kthimit njësive policore dhe doganore, ka pasur sulme në drejtim të tyre nga ana e disa qytetarëve. Këto sulme janë përcjellë me gjuajtje drejt për drejta me armë, me hedhjet granatave dorës, hedhjet të shok bombave. Ndjenjën e tretë theksoj se ka pas hedhje të granatave dorës luftarake. Njësit për katë se policore kanë përdor mjetet nevojshme ligjore natyresht për hapjen e rrugës. Si pasoj e gjuajtjeve me mjetet të ndryshme vdje kepruse, drejt zyrtarve policor, por edhe gjuajtje të shok bombave dhe mjetet tjera të forta, 10 zyrtar policor kanë pësu e lëndime trupore. Prej tyre, 7 të nacionalitetit shqiptar, të cilët, 3 nga të cilët kanë qenë hetues, 3 operator të njësive speciale dhe 3 operator të njësive të reagimit të shpejt. Bazuar në informacionet fillestare, një nga personat e përfshirë në sulm ndaj zyrtarëve policor është i lënduar. Ne ende nuk kemi arritur ta konfirmojmë nëse lëndimi i marrë nga ky qytetar është nga ona e policisë apo nga gjuajtjet të cilat kanë ndodhur nga qytetarë të ndryshëm, përkatësisht individ të ndryshëm që kanë tentuar ta pengojnë operacionin policor. Deri në këtë fazë janë arrestuar 10 persona të dyshuar, 8 persona, ndërsa 10 persona të tjerë janë shpallur në kërkim, për çka është bë edhe shpallja publike dhe në këtë rast i ftoj të gjithë qytetarët e Republikës të Kosovës, përfshirë edhe mediat që të na ndihmojnë në në lokalizimin e tyre, në mënyrë që ne të arrijmë ditët në vijim të arrestojmë. Operacioni policor ka përfunduar, situata në pjesën veriore të qytetit Mitrovicës dhe Zveçanit është e qetë, përderisa veprimet e mëtejme policore janë duke u realizuar në bashkëpunim me doganën e Kosovës dhe organet e drejtësisë. Policia Kosovës në bashkëpunim dhe koordinim me autoritetet kompetente do të vazhdojë realizimin e detyrave dhe përgjegjësive të saj në nivel vendi, natyrisht me qëllim të parandalimit të veprimtarive kriminale, parandalimit kontrabandës dhe mallrave, si dhe shkatrimin e grupeve kriminale. Rrethorës 11 të ditës së sotme, të gjitha njësit policore të cilat kanë marrë pjesë në operacion, e kanë përfunduar operacionin dhe janë tërhequr. Më lejoni që vetëm t'ju jap një informacion shtesi cilin e kam marrë gjatë orëve të pasdites. Lokalin në të cilin besoj që ju të gjithë e keni pa atje barnatorën ku e nësulmu e polis, është lokal i një shqiptari, i cili jeton dhe punon në Mitrovicën e Veriut. Po që është i njoftur për veprimtari kriminale dhe që sigurisht e keni pa dhe emrin e ti që është në kërkim. Ndërsa statistikat tregojnë se operacioni është zhvilluar në 4 rajone, janë bastis 26 lokacionet ndryshme, janë arrestu 8 persona, 10 persona janë shpallë në kërkim, 10 zyrtarë policor kam pësu lëndime. Lejoni edhe një herë që të theksoj se lëndimet cilat i kam pësu pjestarë të policisë të Kosovës janë lëndimet leta dhe gjitha ta janë jashtë rrezikut për jetë dhe nuk kanë dëmtime të natyre serioze. Një qytetar është i lënduar, disa automjete zyrtarë janë dëmtue, disa nga tu është vonë zjarë, ndërsa disa nga tu kam posë për shkak gjuajtjeve me mjetet forta dhe janë konfiskuar mallra të ndryshme në vlerë prej qindra mijë eurove.
Për informacionin tuaj, pjestori i cili është i lënduar në protestat e sotme është një qytetar i cili ka precedent penal, përkatësisht ka qenë paraprakisht në vitin 2011 i akuzuar për vjedhje, vjedhje të rëndë. Kurse, nëse më lejoni, unë do t'ju kisha tregu disa fotografi me çka sot jam përball pjestar të policisë të Kosovës. Kjo është një fotografi e autoblindës, do t'i keni edhe në formë elektronike. Kjo është një fotografi e autoblindës, kjo është një predh e hudhur nga armë të gjata. Këto janë disa sheja nga granata e dorës. Njëjtë edhe këto janë shejat nga granata e dorës. Kjo është një gjujtje nga armë të gjata. Vrehet plumb i kalibrit mavë, vetë nga fakti qysh është konstruksioni i vrimës. Gjithashtu edhe kjo është një shenj e gjujtjes me armë gjatë. Kjo është shenj e granatës dorës. Lejoni t'ju njoftoj se operacioni ka fillu nga zyrtarët policorë, zyrtarët hetuës, pjestarët e doganës dhe njësit e reagimit shpejt. Ndërso, kyqja e njësive speciale është bo pikresht për shkak të sulmeve të cilat ka ndodhë ndaj këtyre pjestarve. Edhe ne jemi detyrue të përdorëm njësit speciale, të përdorëm mjetet e tjera në dispozicion qoftë gazin lotësjels, apo mjetet e tjera, me qëllim që të sigurohen zyrtarët hetuës edhe zyrtarët doganor të cilët kanë qenë në operacion. Kjo ishte, soj për këtë raportimit, unë do t'jemi gatshëm të përgjigjëm në pyetjet e ju. Nderuar pranëshëm, operacioni që ka ndodhur sot në katër regionet Prishtinës është vimësi e përpjekje përbashkëta në mes të doganës të Kosovës, policisë dhe institucioneve tjera në luftimin e informalitetit, krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ne jemi dëshmitarë që shpesh herë kriminel të caktuar synojnë të përdorin format ndryshme të fshehjes ku i mundëson imunitet edhe përkatësia dhe regionit caktuar. Dogana e Kosovës, si kurse edhe policia dhe institucionet tjera, e kanë për obligim që të sigurojnë kushtet të barabarta të bërit biznes për gjithë. Përpjekjet e sotme janë një tregus i mirë që jemi në rrugën e drejtë për me mundësu që askusht të mos jetë i paarritshëm për ligjin dhe obligimet që kemi si qytetar dhe si biznes. Rasti si që theksoj edhe drejtori policisë është një hetim për rreth një vit që janë bërë hetimet për bashta dhe veprimet e sotme përveç aspektit penal që është autorizuar nga prokurori, kam përshi dhe autorizimet tona administrative cilat i bartim si institucion që mbikëqyr aspektin e mbledhjes tyrave dhe zbatimin e detyrimeve ligjore në mënyrë të barabartë për në qëtë. Faleminderit. Përshëndetje, jam Valon Fona prej kallëzo.com. Ministër, janë të paktën dy lokacione që kemi raportu që janë vendosë barikada treja. Njëra është në rrugë Potok. A do të veprohet, ju keni deklaru dje që keni qenë gatshëm me hjek edhe fizikisht, çka do të bani në këto raste? Gjithashtu, Ministri Rakic, si që po raportojnë mediat, ka hutuar drejtë Serbis, disa deklarimet të ti janë që është mbushur kupa dhe nuk durojnë më. Ju si qeveri e Kosovës, a keni mendu si do të vepranë? Gjithashtu me që e kam fjallën tani, në dy pytje për drejtorin e policisë, a mund të nga tregoni, a ka pas djegje të veturës së policisë në Zveçane, kemi pas një informat gjatë ditës, cilën s'kemi mund me konfirmu, dhe gjithashtu tha që është të dyshu që ka rrjedhë informacione për aksionin e sotëm, cilët janë indicet, kure këni kuptu edhe a ju ka dëmtu në realizimin e operacionet. Faleminderit. Faleminderit. Ne në vazhdimësi po bëjmë vlerësimin e situatës. Policia Kosovës në bashkëpunim me gjitha institucionet tjera të Republikës së Kosovës ka pas informacione fillestare për një barikadë në
rrugën për zubin pëtok, ajo barikad nuk është më. Ka pas edhe informacione për tentim për të barikaduar edhe rrugën nacionale në drejtim të Leposavicit. Ende nuk kemi informata të konfirmuara për gjendjen momentale atje, por ne në vazhdimësi dhe të bëjmë vlerësimet e duhura dhe në këto vlerësimet operacionale normalisht që prinë policia, por shfrytëzohen edhe gjitha informatat dhe vlerësimet e institucioneve tjera dhe në momentin e duhur ne marrim hapat e caktuar. Nëse mund të shtoj edhe një gjë, ky operacion nuk është i drejtuar kundër asnjë nacionaliteti. Ky operacion është i drejtuar kundër kriminalve të cilët kanë kontrabanduar mallra ilegale në territorin e Kosovës. Më lejoni t'ju informoj, prokurori i rastit është serbe. Gjykatësi i procedurës paraprake është serb. Pjestarët e njësisë reagimit shpejt në Mitrovicë Veriut janë shumica absolute e tyre serb. Shumica e të arrestuarve janë shqiptar. Shumica e të kërkuarve janë shqiptar. Kështu që nuk bëhet fjalë për ndaj farë represioni shtetëror ndaj askujt. Askush nuk mund të jetë ombrell e veprimeve kriminale. Askush. Prandaj unë mendoj se gjitha këto dëshmi të cilat ju i keni pa vetë, të cilat i prezentoj edhe drejtori policisë, edhe drejtori doganave, janë dëshmi të mjaftueshme për të tregu që këto veprime janë mëse ligjore, mëse të nevojshme dhe do të vazhdojmë me veprime të tilla. T'ju them edhe një gjë, është një shërbim aleat i cili ka iniciu këtë rast. Në të njëjtën kohë ne jemi koordinuar me bashkëpunëtorët tonë më të ngushtë ndërkombëtar. Kështu që nuk bëhet fjalë për ndaj far aktiviteti drejtuar komunitetit sërb në Kosovë. E tha dhe drejtori vetë, pronari i Barnatorës, ku ka pas kontraband të nivellive të larta, edhe ku hetusit policor, bashkë me doganier, janë sulmu, është shqiptar, i cilë është në kërkim. Tash nuk mundet as Vučić, as askush tjetër, të mbroj besim zeqirin nga ligji i Republikës Kosovës. Tash Barnatorja, se ka ndodhë 20 metra apo 50 metra në këtë tonë apo në tonë, është absolutisht irrelevante. Edhe ne nuk i pranojmë këto lojra. Ne do të vazhdojmë me zbatimin e ligjit kudo në Kosovë. Edhe ndaj çdo shkelësit ligjit do të mirën masa ligjore. Qytetarët e Kosovës me breza e në angazhu për një shtetë tyre, për një shtetë ligjorë. Gjithë qytetarët e Kosovës kërkojnë zbatimin e ligjit me përpikmëri dhe ne e kemi për obligim që atë kërkes tyre ta përmbushim. Përsa i takon pyetjes tjetër, unë mendoj se duhet të pyetet dikush tjetër, nuk është që unë mund të përgjigjem atë. Nuk kemi pas vetura të djegura në Zveçan. Kemi pas dëmtim të disa veturave në Mitrovicë të Veriut dhe kemi pas tentim të djegjes së disa veturave, e një nga ato është djeg pak më shumë që i takon doganës të Kosovës, jo policisë. Po sidoqoftë tjetër është automjet i shtetit të Kosovës, dhe natyrisht që lidhur me djegjen, lidhur me pjesëmarrjen në demonstratat zonshme, lidhur me hudhjen e granata dhe gjitha këto do të ketë hetim të detajuar, edhe çdo kush që ka marrë pjesë në këto protestat zonshme do të përballet natyrisht me ligjin.
Më lejoni që veç ta theksoj një fakt që tregon që veç agresiviteti i përdorë, dhe më në përdorimi i armëve luftarake, përdorimi i granatave të dorës, përdorimi i armëve të kalibrave të mdhej, tregon që krimi organizuar është duke u balafaqu me diçka që është shumë e dhimbshme për ta. Edhe fatkeqësisht, kjo është një shej që ata në farë forme janë duke përdorë ato mjetet e fundit në dispozicion që i kanë. Prandaj, unë dëshiroj të theksoj se kësi operacione do të ketë në tarmën, do të ketë sahar do që ka me pas nevoj në gjdo pjesë teritorit Republikës të Kosovës. Ndërso, soj përket rrjedhës të informacionit, më lejoni të njoftoj që në këtë operacion kanë marë pjesë institucionet të ndryshme. Dhe natyrisht që në institucionet të ndryshme mund të ketë pas edhe individ të ndryshëm cilë për arsye të ndryshme mund të kenë dhonë me dje apo pa dje informacion. Ne jemi duke hetu edhe në pistën e rrjedhjes të informacionit për shkak se të paktën në disa vende ku kemi shku, kemi vrejt që ka pas tërhjekje të mallit para prakisht, ose tërhjekje të gjonave cilat ndërlidhen me çështjet që janë të krimit organizum. Mirë po, provat cilat i kemi dispozicion, edhe provat cilat i kemi marë, janë të mjaftueshme për ngritje të kallëzimeve penale edhe për procedim të më të tjeshëm penal të individve dhe të grupeve të caktuara kriminale që janë të ndërlidhura me këtë operacion. Leonita Bajrami, KTV, në sulmu gazetarët, me mjetë shpërthyse po ashtu, tjetra është që kemi marrë vesh prej kolegëve tanë që janë dëmtu edhe kamerat. Do më thanë, janë sulmu fizikisht edhe ju janë thy kamerat. Pse policia nuk ka arrit me imbrojt gazetarë gjatë raportimit atje? E kemi parasysh që janë kanë sulmu më vetë, po gazetarët kanë mbetë pa asni mbrojtja. Përse të konë deklaratës bërë, së pari aksionit të këtila në luft kunder kontrabandës dhe evazionit fiskal, ne kemi gati për çdo ditë. Dje policia Kosovës ka pas një aksion jashtëzakonisht suksesshëm, ku është arrestu një falsifikator i faturave të ndryshme me 17 vulja të ndryshme falso nëse zgaboj. Nacionaliteti i tij është turk. Tash a është dashur edhe dje ne të lajmërojmë dikend apo të koordinohemi me dikend për aksionin tonë. Ky aksion ka qenë puro kundër kontrabandës, e cila është një plag që po kullon financa për çdo ditë për shtetin edhe shoqërinë e varfër të Kosovës. Edhe kjo plagë duhet të mbyllet. Unë e theksova më herët, ne kemi pas koordinim me aktert ndërkombëtar për edhe i kemi informuar për këtë aktivitet. Ne kemi koordinim të vazhdueshëm, qoftë unë kam vërejtur edhe në qendrën operative të policisë Kosovës përfaqësues të ndryshëm të aleatëve tonë të cilët na ndihmojnë në kryerjen e detyrave tona. Ai ka thonë një, në që se më mund të citoj, aksion unilateral. Me kund ne mund të bëjmë një aksion multilateral. Është një polici, është një dogon, është një AKI, është një këfër, i cili është një ftu para prakisht. Shtu që për kende ka pas fjallën aj, une nuk e di. Në qofë se dikush me ndonë se ne duhet të koordinohemi me Beogradin, që të godasim ata të cilët Beogradi poj mbron në Krim, atër me ndoj që është një qasje gabushme. Edhe po, më vjen jashtëzakonisht keq që gazetarët e mediumeve të ndryshme janë sulmuar nga grupe kriminale. Edhe unë besoj edhe punoj shumë që policia e Kosovës të jetë garant i sigurisë jo vetëm për ta, po për secilin qytetar, pavarësisht nacionalitetit, pavarësisht
profesionit, apo pavarësisht a përkatësive të tjera grupore. Keqardhjen që shprej ministri edhe më vërtet ndje keqardhje që çdo kush prej të afektuar me gazetarët, qytetarët e thjeshtë, njerëz që kanë dashur me shkum punën, atakuar prej kësaj situate, natyrisht edhe policët tonë, po policët tonë e kanë punë, kanë detyrë ato. Është e vërtet që ne kemi marrë informacion që gazetarët kanë pas telashe të caktuame, të paktën në dy raste, kem tentuar me kontaktue, ku gjinden edhe mënyrën për me i tërheq, po në momentin kër ne i kem kontaktu edhe kem arrit me vendos kontakt me, me ta, ta vetëm se si janë tërheq. Në tërshko, soj përket hudhjes së mjeteve, ne kem identifikuat pakte në një rast, që ndaj gazetarve janë gjuajt kuptim të fishek zjarëve, që realisht ne nuk do të kishim dëshiruar të hudhen as ndaj neve, as ndaj gazetarve, mirë po situata ka qenë, reagimi ka qenë i atill, që ka pas shumë pak mundësi që me ndaluar çdo veprim të kundërligjshëm i cili ka ndodhur. Unë vetë pak më parë thash që agresiviteti i treguar nga grupet kriminale tregon që është prek në sistemin nervor organizimi kriminal që operon veri dhe që besoj që edhe ju si gazetare dini që nëse një organizat kriminale preket në të mirat materiale, preket në egzistencën e saj, natyrisht që reagon me forcën më të madhe. Kështu që unë shpreh keqardhje ndaj gazetarëve, vërtet ne do të kishim dëshiruar të dalim dim çdo njenit, edhe kem shpreh gatishmërinë, edhe kem pas një site specializuar në gatishmëri për me shku me tërhjek një grup gazetarëve që na zhdon informata, në momentin kur ne kem vendos kontakt me ta, na ashton që ata tani mo veç jënë tërhjek prej ati pozicioni edhe nuk ka nevoj mo me shku matutje. Po për ndryshën çdo rast që ne kemi informacion, qoftë për gazetar, qoftë për qytetar, qoftë për kënda që ka nevoj, ne jemi dispozicion edhe natyrisht që ne do të kryim punën tonë edhe do të tërheqim çdo njenin që ka nevoj prej rrezikut edhe do të evitojmë rrezikun për aqë natyrisht të ka mundësi. Veri. Tash po ndëgjoj që Ministri Zhakish pas ka kompanimi, o thonë të drejtën, kjo është çështje e hetimeve policore. Unë do të kërkoj nga drejtori policisë, tashmë dhe para jush, që kjo gjë të hetohet në detaje, dhe pastaj nëse del që është ashtu, të mirën masat ligjore. Askush, ama bashkë, askush nuk është në bi ligjën. Kështu që kushdo që shkel ligjën, do të vijet para drejtë.